Të dashur miq, zonja dhe zotëri të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje edhe një herë. Ashtu siç kemi pondicuar edhe më herë se çdo të martë edhe të premten jemi me debatet zgjedhore, kushtuar zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 15 korrikut. Ky do të jetë edhe emisioni i fundit, do të thotë për këtë cikël zgjedhor. Sigurisht se kemi pas mundësi deri më tani për të shjelluar shumë tema me duke përballë partitë politike, duke na ofruar programin e tyre zgjedhor vizavi qytetarëve, të cilët nëse i kanë pas edhe dilemat minimale për se për cilin subjekt politik do duhet të votojnë me 15 korrik, besoj që me përmes këtyre debateve kemi arritur që t'i pastrojmë të njëjtat. Sigurisht ky me këtë emision edhe sonte edhe përmbyllim, ndërsa sonte do të kam tre analist politik për të debatuar se çka realisht partitë politike na servuan gjatë këtyre 20 ditëve të fushatës zgjedhore. Për të bashkëbiseduar në këtë temë kam të ftuar zotri Zudi Gjelilin. Zotri Gjelilin, mirë se na erdhe. Kënaqësi që ju kam në studion. Gjithashtu në anën time të djathtë kam profesorin universitar zotrin Isak Sherifi. Zotri Sherifi, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit në test. Gjithashtu me ne do të jetë edhe zotri Faton Aliti. Zotri Aliti, mirë se na erdhe. Çdi. Zotri Gjelili, po fillojmë prej juve, ta bëjmë një rezime të asaj kësaj fushate të cilën kishim mundësi ta shohim brenda këtyre ditëve. Realisht na jepni një vlerësim tuaj se si e pat këtë fushat, se çka sugjeruan partitë politike dhe çka i ofruan qytetarëve. Po, Faton, kjo është fushata e parë dhe zgjedhjet e para që krijon në kushte të jashtëzakonshme në një situatë të një pandemie e cila llogaritet si një luftë me një armik të panjohur dhe se vendi kishte një qeveri teknike të stërgjatur, duke ditur se qeveria teknike me marrëveshjen e Prizhinës ishte e formuar si marrëveshje, ishte përpiluar që qeveria teknike të jetë vetëm për të organizuar zgjedhje. Pastaj kjo qeveri ishte e detyruar të vazhdoj me qeverisjen, me shumë probleme, dhe tek popullata, tek votuesit kishte dilema se është momenti të kemi zgjedhje, mirë po duke e pasur parasysh se vendi ka nevoj për një qeveri kredibile, qeveri efikase, për një qeveri që do të marrë besimin e popullit, dhe dalja me drejt përcaktimi i datës për zgjedhje ishte i mirë pritur, dhe tash në kushte me masa të caktuara të sugjeruara nga Komisioni për Smundjen Gjitse, është zhvilluar edhe fushata. Që do në tote nuk ka pas tubime masovike, nuk ka pas si dikur sheshet të stërmbushura, palestra e kështu me radhë, mirë po, ka pas programe të caktuara të partive politike që janë shpalos, ka pas aktivitete në përvendbanime dhe kemi arritë të shohim, të kuptojmë me qenë se gjatë kohë jemi në skenën politike, gati se të njëjtat gjëra, premtime dhe akuza, sulme, për shembull, nëse fillojmë nga opozita Maqedonas, ata kanë dalë me një koncept shtet komb, ku mendojnë se kombi Maqedonas dhe shteti si shtet unitar dhe të kujdeset për pakicat tjera kombëtare, tezë që është si mbas me ende nacionaliste, nuk janë reformuar. Në anë tjetër kemi lidhjen socialdemokrate që premton shoqëri për të gjithë, mirë për në praktik ki term, kjo programe lidhje socialdemokrate me vështirësi zbatohet, dhe në blokun politik shqiptar kemi BDI-n që doli tash me një risi me konceptin kryeminist shqiptar. Sigurisht se do t'i bisedojmë të gjitha këto temat, mirë po ajo që ka vlen të theksohet se ndoshta si pas mendimit tim, vlerësimit tim ka qenë ndoshta të përqendruar në çështjen e pandemijes, ka qenë pak një fushate, jo si kur nuk i kanë gjo shumë fushatat të tjera. Me zbet, ka qenë se fushatat tjera, po. Sigurisht nuk ka pas akuzat të rënda, ashtu si që jemi mësuar, zakonisht të i pishojmë. Kjo është vlerësimim. Edhe pse kishte pak bomba për sëri i qarkulloshin në përmediume, kishte do postime që i rushin për këto dit, kishte akuza, sulme, e kështu me radhë. Zotri Sherifi, gjithashtu pyetja njëjtë edhe për juve, si e pati ju në të prizmin tuaj këtë fushatë zgjedhore?
Po kundrejt zhvillimeve zgjedhore para 3 vite, shkaku i pandemis, aq sa ka mund t'i përcjell tubimet, debatet, gjithçka konfrontime jo të skajshme sikur para 3 vite që kanë qenë, për shkak të gjendjes alarmante që është përfshi regioni, Evropa, bota që është përfshi, Maqedonia më 15 korik do t'ja fund kësaj qeverie teknike, më tepër një qeveri simbolike, vetëm për t'i organizu këta zgjedhje. Unë do t'flas pak për sesilin subjekt veç e veç, po ndoshta do të pason pytja tjetër për dhënë përgjigje. Vlen të theksohet se kundrejt ofertave që kanë qenë para 3 vite, në sken një subjekt politik që është participient në qeveri, faktikisht edhe që ka 18 vite qeverisje, është me një ofertë tjetër kundrejt subjekteve tjera politike, por jo krejtësisht kundër subjektet tjera politike, sa i përket idese kryeministrit. Mendoj që kjo fushat ka dhënë disa shtigje pak më qarta. Gjithmonë elektorati shqiptar ka kërku një unifikim tjetër. Një unifikim e kemi të spektri politik shqiptar. Është unifikim i opozitës që ka ndodhë. Me plot bindje tam, kjo është qëndrimi im personal. Në këto zgjedhje do të garoje thjesht pozita dhe opozita. Janë dy subjekte që janë unifiku, edhe pse kjo unifikim është dashë më herët ndodhe, pak një platformë më qartë për opinionin, për trupin votus, mirë po kushtet edhe rrethonat për këto 6-5 mujë gjarë sa e kaploj Maqedoninë kjo pandemi, me gjithat në debate kanë zjerë në pah disa pikat platformës që i tangon elektoratet shqiptar, apo thjesht më mirë me thonë, për të rekomandu votusin që edhe për kundër pandemis, që më 15 korik tjetë prezent në ditën e votimeve, edhe faktikisht është mirë që ti drejtojnë kutis së votimit, nesër ndoshta mund t'ju bëhë dëvonë. Me 15 korik, ata kundrejt ofertave të subjekteve politike, pozit, dhe të zgjedhin që da është oferta më e mirë. Sigurisht se do të pretë edhe kjo çështja e rrezikshmërisë të cilën qytetarët çdo herë kanë ndrojë se mos vallë do të jetë dita e zgjedhjeve, pikrisht ajo dita që do të mund të infektohet apo të shtohet numri i infektuarve. Për këtë do të bisedojmë sigurisht. Po, vetëm ndeshta të ndërlidhem këtu, nuk është vetëm Republika e Maqedonisë së Veriut në këto kushte të jashtëzakonshme që ka organizuar zgjedhje. Ka organizuar edhe Belgjika. Ka organizuar Franca. Ka organizuar edhe Serbia. Korea ka organizuar Serbia, nuk jemi vetëm ne të rajonit, apo të Balkanit, apo shtetet të shteti Evropës, në përgjithësi, nuk është vetëm Maqedonia. I numërova shtetet, cilët edhe për kundër pandemis, me gjithat, ndo njerë edhe me kushtet jashtëzakonshme, duhet, kur jenë ngusht, duhet gjesh rrugdalje për t'i ka përci këto bariera, edhe për t'ju drejtu kutizë. Po, sigurisht se Maqedonia ka qenë me një qeveri teknike, qeveri e cilja teknike, është dukë në pamje që nuk është stabile. Stabile, pa. Stabilitet një pas njëshëm kanë deklaru që kanë, po realisht nga krize përzhinos 1 dhe 2, marveshe e përzhinos 1 dhe 2, Maqedonia shumë pak ka hapru për stabilitet të mbrenshëm, janë deklaratat të subjekteve politike Maqedone, ata harun edhe vëmëroja edhe LSDM-ja. Në veçanti, LSDM-ja në shumë pika haroj se vendin nga jo katrahur që e pritke, ishin subjektet politike shqiptare që e nëzorën nga katrahura Maqedoninë. Pozit, opozit. Nuk është mirë ja jatë 13 deputet vëmëros që më zbot kryeministri shqiptar, anasjeltas, dhe të që këto janë deklarata cilët ndoshta mund të mobilizojnë elektoratin shqiptar që me 15 korik. Ti drejtohet kutisë votimit. Sigurisht ne do të dalim te këto temat më të nxehta, zot realiti vetëm ta bëj një rezime, çka ka ndryshuar kjo fushat tani me ato fushatat të cilat i kemi pasë më herët. Ta japim një vlerësim të përgjithshëm, pastaj kalojmë. Në shkurt unë mund të një përshkrim të shkurt për gjithë, ndoshta do ishte më mirë. SDSM-ja nuk shoh se ka diçka të re në krahasim me 2016-ën. Shoqëri për të gjithë, që, si tha zoti Zudiu, është e pa definume, ndoshta të ishte barabarsi për gjithë, do të ishte më e qartë, ose shteti barabart për gjithë e kështu me radhë.
Bile, ndoshta edhe pas koalicionimit me Partinë Shqiptare, ndoshta edhe duhet të pasoj pak ndryshim, tu pat parasysh edhe përcaktimet programore të ty në ridefinimi e kështu me radhë, i cili edhe aso kohë nuk ishtë deri në fund i qartë, po tash ndoshta ishte gjasa që ta qartësojnë këtë moment edhe të qysh në fushat të jetë më e qartë se cili do jetë koncepti politik i qeverisë tashmë eventuale që ata ndoshta do të munden të ardhmen mbas 15-tit edhe të shohin ta krijojnë. VMR-ja vazhdon me të njëjtën negativ kryesisht me kampanjen kryesisht negative. Duke llogarit në momentin se votuesi jo gjithmonë e zgjedh më të mirën mbas të fakteve, por edhe në bazë të emocioneve, kuptohet. Dhe, apo stafa ditët e fundit, shofim një radikalizim më të theksum të qëndrimet e tyne, si në për dubime e kështu me ratë. Alianca me alternativën koalicioni është më i qartë në ofertën e tyre, mirë po nuk do kisha thënë se ka ndonjë rësi të veçantë, janë gjëra që janë përsëritur edhe në të kaluamen, po tash sigurisht se nuk do të thotë se janë thënë nuk duhet përsëritur, por nga partitë opozitare dhe më të reja të themi, apo ata llogaritën si parti edhe më e re, bashkë me alternativën, do pritshim rësi. Si përfundim, rësia përsëri vjen nga një parti pak më e vjetër, më gjatë prezente në skenën politike në Maqedoninë, nga BDI-ja, dhe ajo kandidatura e tyre, shpallja e kandidaturës tyre për se pretendojnë në pozicionin e kryetarit qeverisë, është rrisia e kësaj fushate, është edhe në aspektin se tani BDI-ja pretendon se ne garrojmë me blokun, me koalicionin e SDSM-s dhe me koalicionin e VMR-s, nuk garrojmë me partitë tjera shqiptare, do të thotë ne jemi një hap para, një nivel më lartë, kështu e lexoj. Mendoni se nuk i shes si parti serioze koalicionin Alianca dhe Alternativa? Duke u bazuar në deklaratat e kreut tyre, zotria Metit, edhe me radhë, kam përshtypjen se ata nuk garojnë me partit tjera shqiptare, ata garojnë me SDSM-n dhe VMR-n. Të pakten ashtu paraqiten. Ku e bazojnë këtë, ndoshta e bazojnë në matjet ndryshme të brendshme që mund t'i kenë ata që ne nuk i shofi. Mirë po është fakt se shpallja e kandidaturës për kryeministër nga ana e BDI-s është top 10 edhe te tubimet e partive shqiptare e Maqedone, të gjitha emisionet. Bile është tem edhe në disa emisione, themi, jashtë vendit. Edhe në Serbi ka qenë tem disa emisione, ka qenë tem edhe në Kosovë. Mira, të din edhe ta keqë përdorin momentin, din të vëndin bishta, po ja që kam vritje tem edhe në region. Nuk e diskutim se është tem në Shqipëri dhe Kosovë. Po ashtu, tu patë parasysh edhe reagimet, themi, naive që i nëziti, i provokoj nga anë e kreut lësë dhe mës, lirish mund të them se ideja ka qenë e qëllume dhe e paramendume, bile kanë patë, besoj unë, se ata edhe kanë patë dëshirë për reagimet tila dhe pikrisht ajo që patën dëshirë ndodhi. Ajo që thotë profesori, kjo lehtësisht, pas aty në deklaratave, fillimisht ishte e zëtri Nikola Todorov, ish ministrit shëndetësis nga radhët e VMR-s, që thonë të, po pse mos bëjmë ne tek e fundit një koalicion pastër Maqedonas pas një shqiptar. Kjo ideje kryeministri shqiptar, mos pëqoj mujën të ato për t'ju dhënë një mundësi edhe një alibi plus për të unifiku ato për balë faktorit politik shqiptar? Jo, unë mendoj se kjo ide qëtë në pah të idejnë dhe përjetimin
e tyre që kanë flasë në përgjithësi tek Maqedonasit, pjesa dërmuese e tyre, çfarë ndjenje dhe çfarë përjetimi ka ndaj një shqiptari i cili mund tjetë krejtësisht i barabartë. Dhe kjo e demanton sinqeritetin e LSDM-s se është për barabarsi. Ato mund tjenë për shoqëri për të gjithë, por nuk qenë kanë për barabarsi. Do të thotë shoqërin për të gjithë, ata e kuptojnë në ndonjë mënyrë të tyre, sepse reagimet ashtu të ashpra ishin akoma pa mos qenë i shpallur emri kandidatit. Zdihi kush është kandidati. Dhe reagimet ishin tash, pra nuk mundet tjetë. Dhe që të bën të mendosht se nuk mund tjetë vetëm për shkak se është shqiptar, sepse ti nuk e din kush është, nuk ja din përvojën, nuk ja din përgatitjen profesionale, nuk ja din mundësit, nuk ja din qasjet, qëndrimet politike. Tek e fundit edhe lojalitetin dhe shtetit tek ne bihet në pyetje shpesh. Pra ndaj edhe ne nuk mundeshim të jemi ministri punëve të mbrojtshme, drejtori shërbimeve të ndryshme, sigurisë, sepse duhesh ka t'japim dhe një garancë të posaçme për lojalitetin ndaj shtetit. Po vetëm edhe diçka do të shtoj këtu se më dështë të ma vojnë e haroj. A është e mundur dikush t'jep garancë a priori se do t'jetë lojal ndaj shtetit, jo vetëm shqiptar, kush do qoftë? S'mundet. Për t'la vërtetu këtë se s'mundet, është shumë le. Këta të ikurit në Greqi, në Turqi, prej ata ish funksionar të shërbimeve sigurimit shtetënor, edhe ish funksionar të ndryshëm shtetënor që i kemi të ikur në Serbije gjithiu, këta gjithë janë Maqedon. Dhe këta kanë ik me informata të ndishme, ose kanë ikë sepse kanë vënë një krim më herët. Si kur tishtë e mundme, dikush tjep, garanca a priori për lojalitetin ndaj shtetit, kjo pun nuk do në ndoste. Këta njërës nuk do ishin në narati, sepse do kemi garanca se kjo do jetë lojal dherin fund. Kështë që është arsyetime me dëvërtet të ullëta, kur këthehen e bisedojnë se ama Albancit e treba ushte dhe se do kashat, kuptonë. Nuk ka si garanca. Zotri Gjilili, sa realisht se kishit edhe për të reagu diçka, mund të ndërlidhesh edhe atë mirë, por sa ishte kjo ideja për të kryeministrin shqiptare qelluar pikrisht në këtë moment dhe pikrisht në fushatë zgjedhore? Njerëzit që mirën me politike kanë kuptuar se kjo ide është për të tërhekur vota dhe se nuk ka qenë e analizuar me sinceritetin më të madhë. Se po mendon për të rejtë vota? Mendon që janë bëdia në krisë për të qështjen e votave? Vetë zotëria Liti tha se bëdia garon me di partit politike Maqedonase, që edhe njerën edhe tjetërën i ka pas partner koalicioni një kote gjatë. Që do në thote, nëse të bloku politikë Maqedon bën një anketë se cilën partit do të kishin dashë mëse te përmi të taken partner koalicioni, të gjithë do të ishin dakordu për BDI. Dhe kjo mund tjetë edhe një marveshje me stire, që unë do të dalë me një kërkes bombastike, unë do të dalë me deklarata bombastike se Maqedonia pa shqiptarës mund të egzistone, Maqedonia pa kryeministër shqiptarë, tash është kartë koha që të kemi edhe kryeministrin, janë deklarata me marveshje që të tërhekim vëmendje në opinionit nga dështimet, shumë vjeqare të koalicioneve që i ka pas me partner të ndryshëm. Dhe tash, si mundet një parti e cilën 18 vjetë ka qenë në skenën politike, kur i hargjon të gjitha resurset, s'ka ma që ka t'jo ofroj shqiptarve, del në prak të fushatës me idejën për kryeministër shqiptar, apo ta kishim pas idejën të sinqert, atëherë para zgjedhjeve, do të ishin ullë të gjithë partit politike shqiptare, do të kishin aktivizuar trizën e përbashkët, dhe do të kishin marë qëndrim, që ne do të dalim me një kandidat në bipartijak, me një figur të re, emblematike, që i përfaqëson të gjithë partit politike shqiptare në Maqedoni, edhe më te përsaq, të gjithë populli shqiptar në Maqedoni, duke përfshi të gjitha shtresat e votuesve, një figur që do të kishte tërhek vëmendjen
edhe të faktorin ndërkombëtar, dhe atëherë do të kishim thënë se ideja është e sinqertë, është serioze, do të dilleshte me listë të përbashkët, do të kishim marrë 35 deputet, dhe atëherë do të filloheshim qasjen e ndryshimeve dhe kushtetuese që Gjua Shqipe mos qëtë 20%. Pra po dalim të ajo çështja të cilin e parashtrove edhe Alitit të njëjtë. Nëse ky kontekst veprojshim ne ashtu, si shtoni, me një listë zgjedhore gjitha partitë politike, beson që nuk do të kishte reagime nga ana tjetër? Reagime nga ana tjetër nuk do të kishte, për shkak se ana tjetër janë dy bloqe të konsoliduara dhe dy bloqe që në mbrendi i kanë grumbulluar të gjithë partitë e vogla, dhe ata konceptualisht janë krejtësisht të ndryshëm. Njëni blok politik është kundër marrëveshjes së Prespës, kundër integrimeve në NATO dhe në BE, ashtu si... Pa ku deklarativisht nuk e kanë potencuar as vëmëroja që janë kundër integrimit të Maqedonisë. Është, Siljanovska doli të është, ne, nëse vim në pushtet, ne do të rikthejmë marrëveshjen e përzhinës. Ata tash kanë shpik edhe një term të risaj për këtë zyrtarizimit gjuhës maqedonase, me cinizëm apo me ironi e quajnë si gjuhë severgjane, do me dhe Maqedonia veriore, edhe gjuha tash do t'i adaptohet termit, kështu që ata kanë dallime konceptuale dhe në asnjë moment nuk do të rrezikojnë që të shkojnë në një farë uniteti në dëm të shqiptarëve, për shkak se vetë bazat e shtetit janë të vume ashtu që ki shtet, me të vërtet, pa pjesëmarrje në një faktori shqiptar në qeveri nuk mund të ekzistojë. Po, lirisht urna. Po, profi urna. Një minutë më shumë jo. Ata që e potenzoj kolegu, ne jemi dëshmitarë që Maqedonia pat krizë thellë 3 vite të plota. Ishte përzhinë 1, përzhinë 2. Pse në ato momente vendimtare kur Maqedonia ishë mes lindjes edhe perëndimit, kemi transparent, fatan. Askush nuk është kundër që shqiptar ta keni kryeministër shqiptar. Jo dhe nuk thash. Absolutisht. Pse kur fillon ndryshimet kushtetuese, partia që ishte më e votume nuk bëni asë një trijes të mbulak me opozitën shqiptare. Për cilat ndryshime kushtetuese flasim? Kur u hapë kushtetuta. Kur u hapë kushtetuta. Kushtetuta është për ndryshimin e emrit. Për cilin rast kemi? Ndryshimin e emrit. Aha, ok. Rastet e fundit. Rastet e fundit kur Maqedonia ishë mes lindjes ose perëndimit. E patëm krizën e thellë ku mbjetesa e Maqedonis unë varte prej votave të shqiptarve. A do të shkojë me lindjen, ato di drejtojt perëndimit që sot është antare e NATO-s edhe ka marrë ftes për t'i plëcu kriteret për inkuadrim bashkimin e Evropian. Momenti më i volit shumë ishte atër. Ne vot për presidentin Dhamë. Pse nuk e imponum qështjën e zëvens presidentit, ose eventualisht i ka taku partis matë madhe me mbledh opozitën, me ushtru trezen e rumbullakt, mi bo, letjen ato 1 pik, 2 pika, 3 pika. Në mesin atyne, shqiptart janë 30%, edhe pse, po flasë që 30%, se akoma ne nuk kemi regjistrim popullatës. Ne shkojmë që 3 partë zgjedje pa regjistrim popullatës. Profesor, bez deshta të lidhëm. Edhe mi etablu kërkesat për balë blokut politik Maqedon. Ndash LSDM-s, ndash VMR-s. Sot faton dhe e kishim situatën më të kjartë. Shumë më letë për elektoratin kur t'ishe shku të kutije votimit për votu. Kanë mujtë ata të bëjnë. Kur fillu ndryshimet kushtetu se ne tentonin, subjektet politike tentonin që të arrujnë partneritetin që e kam pas shumë vjeqar me subjektet. E gjartë, që fëmë lejon se pata gogja pytje pata. Po, vetëm dhe ishtë të bëjnë një nën pytje të profesori. Profesor, sa ne podim të etablojemi në atë situatën politike duke marë parasysh se ne kishim trojezën e përbashkët të cilën e lam do thot me plot vedi e lam të jetë në një farë mënyre e heshtun, e vdekun, politikisht do thot mos ta ketë atë ndikimin për të cilin edhe unifikum partit politike shqiptare, dërsa qështja e themelimit parlamentit, kur ishte kërkesa me cilin subjekt politik të bashkunoj dhe të themelojnë qeverin e arshme, pse partit politike shqiptare qështjën e kryeministrit nuk e ngritën atër?
Unë besoj që edhe atëherë kishte informacione se gjoja po përflitet që partia shqiptare të merë dhe postin e kryeministrit, por ne atakum kryetarin e parlamentit, të cilët e realisht nuk ka ndonjë peshë. Aty e pata une, Maqedonia ishte në krizë thellë, fillon ndryshimet kushtetuese. Po fajn, du të kërkojmë të vetja për shkak se ne nuk po dim të etablojemi. Ajo që i thonë platformë, ne krejt e dim se e mi marë sa do pak me të punë, deklarat politike ka qenë. A është në shkru në Tiranë, a është në shkru në Shkup, pak rëndësi ka. Si do që tjetë, kishte për qëllim unifikimin e partive politike shqiptare për disa pika? Po, pika e parë edhe dytë nuk është dashë me qenë heqët. Ka mujtë mu zamensu me tjetër, po, nëse nuk gabohëm, ka qenë dëmë shpërblimi për gjenocidin që ka ndodhë ndaj shqiptarëve në Maqedoninë perëndimore në 1913. Pse nuk shkojmë në subjektet politike ma këndeqës, po shkojmë ma larkë? Pse nuk e fute pika e parë statusi, zgjidhja e statusit të veteranëve të UÇK-s si subjekte politike për t'ja ushtru kërkesën Maqedonisë? Zhdëmtimin e ishtë për ndjekurve politik që ka ndodhë në Maqedoni. Rajoni e ka kry Rumania, Bulgaria, Kosova, gjithë rajoni e ka kry, e kanë kry edhe Maqedonasit, vëmëroja ka kry për të përndjekur të persekutuarit që kanë qenë të organizatë. Aja mund të bëhet gjatë funksionimit të qeveries, atëherë ishtin tema politike për të cilat duhet... Edhe kjo është politike. Do të që ka pas zbrastir, une e përshëndesat unifikim që ka ndodhë, mi po ka pas zbrastirat shumëta. E vetë mja pikë, shtyllë, ishte ajo avancimi i përdorimi gjusë Shqipër, nuk është zyrtarizim, është avancim. është 2-3 hapa pak ma tepër avancimi gjusë Shqipër, nuk është zyrtarizim. Po, faton... Kështu, fillimisht ta qartësojmë se mënyra se si më drejtohet profesori shikusit mund të mendojnë se unë jam përfaqësu si bashkimi demokratik për integrim. Jo, unë e përkrah dhe jam shumë i bindur se ky koncept që të garohet edhe për funksionet më të larta shtetënore është shumë i qelluar dhe jam përkrah si ides, nuk i takoj subjektit. Fillim me zotni Zotni Gjelili. Po edhe profesori e përmendi, unifikimin, pse nuk unifikua? Shumë e thjesht është për ta marrë vesh. Deri në mars të vitit 2020, për 3-4 vite me radhë, opozita shqiptare, temë kryesore të përditshme, e kanë pat të gjenë fajtorin se kush ishte ai që më fajtor që nuk unifikuan. Nuk mereshin me koncept politik, nuk mereshin me oferta të reja që ka mund të ofrojnë, nuk mereshin me punë që do i ngjanin më shumë një strukture politike, por çdo ditë mereshin me akuzat ndërsjella. Kush është fajtor se nuk u unifikum? Po nuk u unifikum, ta shkojmë më tutje. Jam mirë, po 3-4 vjetë ishte deri në mars, deri ditën kur Besa bëri koalicion parazjetor me LSDM. Preja ditë deri sot është shumë kohë shkurt ta bindishti votusin, a është e qëllume ose jo, ose ku ta di unë. Po mos futem atje, do të thotë jap se nuk bëhet unifikimi. Nuk kanë vullnet, nuk ndoshta edhe mënyrën se si arrihet e unifikimi nuk e kanë të qartë. Po prandaj edhe nuk është kandidati unifikues, momentalisht nuk është unifikues. Po jo, nuk mund të unifikosh ti disa subjekte të cilat tem kryesore çdo ditë kanë kush është fajtori. Më kupton se kur do të bësh ndonjë bashkëpunim, do shofish gabimet e tua edhe do tërhiqesh prej pozicionit që është më një kompromis. Që është pjesëmarrës në qeveri, ai duhet t'i ftojmë më të voglit, partitë e reja. Vetëm vazhdoj, të lutem. Nuk shof problem atë që thoni ju se konkuroi ka tash BDI-ja me SDSM dhe VMR-n, a deri tje i ka pas partner. Nuk e kuptoj këtu ku është problemi. Po, e vërtet, i ka pat partner edhe njërën, edhe tjetërën, në basë numrave
mandateve të fituara në zgjedhjet përkatëse, kur do që të ketë qenë ato dhe i ka pak partner, po kjo nuk do të thotë se këta nuk duhet të konkurrojnë këta zgjedhje. Unë këtë ja, ja, duhet të konkurrojnë, po kanë marrëveshje, për shembull, thotë unë do të dal me propozimin për kryeministër shqiptar, ti do më shajsh mua, do thosh është e pamundur dhe të marrit shërbim. Teza, cilat shife, ashtu teza ne mund të ulem, pim kafe dhe të gjerim se cila me se cila mund të analizojnë ato. Okej. Më ndej thoni se figura kandidati për kryeministër duhet të jetë figurë e re dhe emblematike. Zoti Xhelili nuk mund të jetë të dyja. Ai mund të jetë ose figurë e re, e panjohur, ose emblematike. E re dhe emblematike njëkohësisht nuk mund të jetë. Mund të jetë. Për të jetë ka flot maqedoni shqiptar që mund të jenë të tjerë. Atëherë nuk e kuptojmë njësoj domethënien e fjalës emblematike. Emblematike do të thotë të jetë shenjë për diçka që do të thotë se duhet të ketë qenë fytyrë publike, duhet të ketë pasur një veprimtari caktuar në kaluar. Do një gazetar, do një njerëz që po, ka mirë, qenë për të pasur vepra në skenën politike. Ashtu. Edhe... Amë për të pasur vepra për të qenë emblematik, ai nuk mund të jetë i moshës së re. Dhe nuk e di. Sa mos mund të jetë i moshës së re. Po se duhet përvojë, kupton, nuk mundi 25 vjeçari që ka dalë prej fakultetit të jetë emblematik, më kupton. Nëse te momenti që thoni ju kur hap kushtetuta, po. Është dash të intervenohet dhe të kushtëzojmë, ne? Po. Po, e kuptova shumë mirë, vetëm kam një replikë, që po, se më lejon. Po. Të intervenojmë për x çështjet tona që janë interes të shqiptarëve në Maqedoni dhe duhet atëherë ne ta kushtëzojmë votimin e marrëveshjes Prespës, nëse u kuptova ja, kështu. Jo, nuk e pata për Prespën. Po për cilën? Ai është marrëveshje ndërkombëtare, aty është atributi më i madh i bashkisë ndërkombëtare. Okej, atëherë për cilin moment? Se thatë për ndryshimin e emrit. Ndryshimi i emrit u bën mbas marrëveshjes Prespës, profesor. Po, dhe atëherë u hap për cilën? U hap kushtetuta. Okej, atëherë duhet të kryetari i parlamentit do të pasaj hapje, të zgjidhet edhe çështja e gjuhës shqipe, të zgjidhet pas figuron në 20%, po të figuron si gjuhë shqipe. Kushtetuta u hap për të bën ndryshimet mbas marrëveshjes Prespës, apo? Sa herë që hapët kushtetuta, ke mundësi me intervenuar. Analizojnë të gjitha çështjet që kanë kom qartë atë moment. Do të thotë ju thoni se kur u hap kushtetuta, duhet të shfrytëzohet ndryshimet moment. Mirë, po kur u hap kushtetuta për të bën ndryshimet të cilat ishin në bas të marrëveshjes së Prespës. Gabim është fatë. Po si bra dura se sukutë. U hap kushtetuta, a u hap për të bënë ndryshime që kërkon. Kështu e kanë komentuar. Prespa. E kanë komentuar, nuk përmendi emra se nuk i kanë prezant. Disa zyrtarë BDI-s nuk i tangon rregullimin veç pa. Nuk e komentoj, profesor, jam të pyet, jam të pyet. A folni për atë moment, a folni për tjetër moment? Çe për çat moment? Për të pas ndryshime duhet mbi ditë tretat e deputetëve. Ti e kom dhënë atë provim vitin e parë në fakultet. Mirë po. A folni për ndryshimet e duke ditë asaj mbas marrëveshjes Prespës ose për hapjet kushtetutës në ndonjë kohë tjetër moment tjetër? Sa herë që hapet kushtetuta, duhet të shfrytëzohet rasti edhe për situata të tjera. Sa herë që hapet. Ja tash u tregoj pse. Jo sa herë që hapet. Nëse pak para thaj se kjo është marrëveshje ndërkombëtare. Një, e dyta. Jo, jo, s'u mlaka për fundaj. Jo, veç pak. E treta. Kjo marrëveshje e Prespës. Kjo e kanë komentuar fat. Integrimin NATO ka garantuar ndryshime. A kalon ndryshime të tjera? Kalon pa letër njoftimet, kalon ndryshime. Ju mendoni se ne, partitë politike shqiptare, kemi kaçik të stopojmë procese gjeopolitike që udhëheqin forcat të madhështore. Jo, të stopojmë, po atë të atin e proceseve. Jo, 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 veç pak, ne për kundrazive, jo, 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 veç pak, do më dëgjosh tash unë dëgjova. Nëse dikush ka qenë konsekuent, kanë qenë spektri politik shqiptar në raport me BE-n edhe në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në momentet kyçe vendimtare për Maqedoninë. Okej, kena qenë. Paton, mu më dhem, besoj që krejt, pse faktori politik shqiptar në momentet kyçe, kur filloj të zbërthejet kushtetuta e Republikës Maqedonisë që u pakzu, pastaj Republikë e Maqedonisë Veriut, po ja sa ta thash, veç pak, ti su mlejon të përfundojun, pse s'kije ka qik, ta shkije ka qik me qitë kryeministat, pa unifikim të votës shqiptare. Po shky ka gjithat për kryetar të bashkimit e Evropian më të Maqedonisë. Po të Maqedonisë jam të tonë. E këtë kena ka qik, besa. Ja, veç pak, veç pak. Unë du të them, ideja si ide e mirë,
aty kur filloi ndryshimi i kushtetutës Maqedonisë, që u pagzu kushtetuta e Republikës Maqedonisë Veriut, aty spektri politik shqiptar u desht, e kishte pran edhe diplomacinë evropiane, edhe diplomacinë amerikane, edhe faktorin e mbrendshëm, me 2-3 pika e kishim rumbullaksu se Maqedonia ishte shumë ngushtë. 2-3 pika. Maqedonia ishte shumë ngushtë. Po edhe unë e kundrejt asaj edhe ti. Dhe integrimi Maqedonisë se ombarë dhe pivotës shqiptarë ombarë. Ishte interes geopolitik, edhe i shqiptarëve. Edhe i shqiptarëve. Po, isa, qashtu, mirë po. Në momentin që ne do vindim, do kishim kushtëzime që ta votojmë marrëveshjen ndërkombëtare Prespas, sigurisht se do ballafaqoheshim me presion ndërkombëtar nga lojtarët më të mëdhej global, edhe do të rrihiqeshim. Ja, lojtarët globale dikur të rrihen kur ti nuk e shon punën deri në fund. Ishte ndihmë që koha se mos e harroni çan ndodhin në Malzi. Jo, do të ndodhin në parlament. Ose shikojnë Malzi mund ndodhin në parlament. U ra njëri për vdekje, ura. Malzi ishte pak më shpesh. Kryetari i partisë, deputet parlamentit. Ashtu. Aty u desht unifikimi spektrit politik shqiptar kundrejt zhvillimeve të brendshme, mi apostrofu kërkesë. Çështja e kushtetutës, hapja e kushtetutës, nuk ishte kontestuese që të intervenohet edhe në disa nene apo amandamentet të kushtetutës. Nuk ishte kontestuese. Mirë po Zaevi, edhe Aliameti umbrojten me tezën se këto 8 deputetet që kaluan prej vëmëros për të mbështet ndryshimin, mund të jenë, do me thamë, për atë pjesë, ku gjua Shqipe do të figurone si gju Shqipe, ajo 20%, mund të jenë të përmbajtur dhe mos votojnë. A unë jam i bindur, sa ata ishin të kapur, dhe ato 8 deputet ishin gjendje, qëfar do të thoshin, në atë moment ishin gjendje të pranojnë. Mirë për nuk u botë të rusni, nga faktori shqiptar, që të bëhet edhe kjo pjesë. Oke, mirë dhe mirë, dështë edhe ka mundë, si thani ju, po une nuk jam i bindu, që është ashtu, jam i bindu krejtësisht ndryshmen, dhe në qoftë se dikush duhesh ka, japë votën, për një drejt, cilën mu dhe juve, natyrshëm në atakon, vetëm qoftë se është në rrezik të liris vetë, ose diçka tjetër, atë drejt nuk e du, sepse të njëjtën edhe sune zbatojmë, zëtë një Gjelili, se ata në esër prap do jenë pozita ndryshme, edhe... Ashtu u kryu shumica, me kushtzime, pa kushtzime nuk mund të kryo është. Oke, mirë po, të kushtzimet ka një moment tjetër. Edhe për presidentin patëm një propozim pse nuk kërkum zëvenc presidentin. E shtetit. Në suazat të ndryshimeve që ndodhen në të pikë, mos keq kuptomi. Po, mirë më profet. Edhe ne ta kishmi kurzu spektrin politikë. Përdeja pretendon kryeministrin, nuk është mirë, të pretendojë zavënc kryetarin e shtetit që do të jetë një funksion që do të shpikin të ashtë prej fillimi. Ajo është okej, ja? Po. Po pse kjo është okej? Kushta që së është okej? Dëshpa kushta që së është okej? Kjo është një hapë manal, të tërë. Dëshpa kushta që së është okej? Okej. Pse atëre e këthen një hapë mra? Nuk është kandidat për kryeministër i unitetit shqiptarve. A pse për tjetër do tjetë i unitetit shqiptarve? Dëshpa. Zaevi nuk është i unitetit Maqedonë? Dëshpa. Gjithë shka mund tjetë. As Mickovski nuk është i unitetit Maqedonë? Gjithë shka mund tjetë. Ama nuk e përpacon unitetin e shqiptarve. Ama pse për tjetër do tjetë? Po nuk e përpacon unitetin e shqiptarve. Ama në qëllë se presim ashtu i sa kur zbojnë këta... Zotë Realitja, më ishte edhe propozimi për kandidat në bipartijak. Bipartijak? Po, Antari Bëdis. As Antari Bëdis, as funksionari Bëdis, që është jashtë partijës. Po, po, këtu e ka... Dhe nuk është nasi parti tjetë. Faton, mështë keq kuptomi, faton. Qa problemi ka? Faton, mështë keq kuptomi. Ajo që nuk është në liste, dhe Kristian Mickovski nuk është në liste. Shka kur gjopë që diqme? Profesori, kishte e të ideja se nuk mund tjetë kandidat i cili do të përfason të gjithë spektrin politik shqiptar, nëse del si propozimi vetëm një partije... Ai që pretendon të përfaqësoj të gjithë shqiptarët, ai është naiv politik. Ai që pretendon të përfaqësoj të gjithë qytetarët e një shteti, ai është naiv politik. Zotri Aliti, ajo është të gjithë të përkrajnë dhe du se dyrë tjesh për nga mbero bukë. Zotri Aliti, askush nuk për konteston atë se Zotri Naser Zeberi nëse mbledh votat të mjaftushme mund tjetë kryeminister.
mund të jetë kryeministër është ligjore dhe legjitime gjithçka. Okay. Mirë po, nuk mund të jetë përfaqësues i gjithë subjekteve. Ktu e kishte profesori ideja. Do të ishte dalë. Ama unë nuk e shoh problemin pse nuk është i gjithë subjekteve. Ku është ai problemi masë? Sepse nuk dul si propozim i gjithë subjekteve. Po si mund dalë me një parti me parti opozitare të cilat 4 vjet që ne gjejnë fajtarin pse nuk patën listat përbashkëta. E do i bëj kë bashk për një ani tento. Po tentum të 3-4 vjet. Jo, tento. Unë jam dëshmitar i disa zhvillime. I ka taku partisë më të madhe mi mbledh. Çfarë bëjmë tash? Ne non stop ti lutim, për shembull, ti kanë bënë bashkë, bënë bashkë, ata zbohen edhe do pësojnë në procesin e tij. Për të mirën e vendit do ta kuptojmë. Të partitë të reja, partitë më të vogla. Edhe të opozita. Opozita, me definicion, është korrektori i pushtetit. Po. Dhe është shumë normale që partitë opozitare hap pas hapi të ndjekin veprimet, a sidomos gabimet e partisë në pushtet. Absolutisht. Absolutisht. Mos merrem ndërmjet. Dhe prandaj mos u habit, nëse Alianca Alternativa, si parti opozitare, meqense Alternativa ishte pjesë e pushtetit për qëllimet që i cekën, për qëllimet që i cekën. Po, okay. Po. Është shumë normale që ata të mos jenë të kënaqur. Për shkak se ne vetë konstatojmë çdo ditë se situata në Maqedoni është katastrofale. Në çdo aspekt. Një, ikja e të rive, ikja atyre që kanë investuar në shkollim, e trurit, me i marë lëmit një nga një, shëndetësin, e kemi katastrofale, arsimin, katastrofale, të gjitha sfera, ka bile ende sfera dhe lëmiku shqiptarët s'kanë qasje. Ashtë. Ka ende vende ku zyrtarë të LSDM-s kanosen, se thot një herë për gjithmonë si kur të kishim pastru me këta shqiptarët. Deklarata e këshilltarit të Butellit. Unë mendoj, edhe them publikisht, se të njëjtën gjë për ne e mendon edhe Zaevi, të njëjtën gjë e mendon edhe Mickovski, po çfarë na mban neve? Që ne të jemi partner edhe të jemi stabil në çështjen e politikës në Maqedoni. Në mban ajo se ne si shqiptar jemi popull autokton. Në mban ajo se ne si shqiptar kemi partit tona politike që mbrojnë interesat e shqiptarve. Dhe në mban ajo se që ne si shqiptar jemi 30% e populatës përgjithshme dhe nuk jemi 10% sa janë sërbët në Kosovë dhe kanë më shumë se ne të drejta. Bile atje asë një qeveri pa pakicën sërbe, pa listën sërbe nuk mund të formohet. Edhe ne të trememi tash këtu, ja, nuk tremem, se pala Maqedonase dhe të bëjt diçka pa ne. Nëse ne do ishim të koordinuar mirë, ata valle dhe të lujshim. Ama zëtë gjelili, e një kontradiktore, ditëse. Se tash e numru disa sfera shëqnore në cilat ne ngecim. Ngecim çdo aspekt. Ashtu. Edhe pak më herët thoni se duhesht të tentohet me çdo kusht të bëhet bloku politik shqiptar bashkë. Jo me çdo kusht. Tash, nëse ti nxjerrën kryeministër, a veç listat ishin dorëzuar në komisionin zgjedhor shtetëror, po? Alianca me listën e vete, okay. Besa me listën e vete në kuadër LSDM-s, po? Kjo PDSH-a me listën e vete, BDI-a me listën e vete, mbasi dorëzohen listat, thot, a e dini çka? Un kam një ide. Do të nxjerrim një kryeministër të përbashkët. Si mund të i përbashkët kur unë kam listën time zgjedhore? Si mund të i përbashkët kur unë kam platformën time, ti ke platformën tënde? Aha, do të ishte i pranushëm si kur kandidatit ishte i opozitës. Jo, para se të kandidohen, para se të dërzohen listët. Profe, kuptojmë shumë mirë, për në qëfë se nuk mundeshin të i bëjmë bashkë për një listë zgjedhore të përbashkët, qofshin për zgjedhje lokale, qofshin për parlamentare. E keni i parasysh se sa vite dhe duheshte për të bo bashkë rrëth një emni? Jo, asë një problem. A jo më se shumë mirë e kam bënë për formimin e qeveris, nuk kanë hukë, ko vazhdo në procesi. Nëse dhe më të krije ministrit Zaev, a e dham pa kusht të gjithë partit shqiptare votën e tire në formimin e qeveris së re? Unë më shumë mendoj se e dham kunder Grujevskit se sa për Zaevit. Si do që të jetë? Jo, ka diçka që i bashkon. Si do që të jetë, ka diçka që i bashkon. Edhe gjithmonë do të ketë diçka që i bashkoj, a dëshira për të vëmëron e Grujevskit për të pa në opozit. Pse?
sepse e dim se, i diskriminon dhe shqiptarët. Mirë po, tash nuk është më tema jo. Gruevski është atje ku është. Tash si më ndonë të... Së është tema jo. A fajat vetë. Se ka gjith, problem një parti edhe politike... Edhe shtetë për të gjithë dalojnë. Absolutisht, shumë dalojnë. Dhe prandaj unë mendoj se platforma e aliancës dhe alternativës shtetë për të gjithë është më e pranushme tek elektorati, ashtu s'pak të nëmë dëgjoj, do shta pse vi nga zona ku këto di subjekte kam përkrahje më të madhe, do shta se di një shkupë si është, mirë po si platform, është më e kapshme të kemi shtetë për të gjithë, se ne dim se akuzat që na i bëshin dikur, se ne se duam këtë shtetë, se ne shqiptarët kanë diçka tjetër në mendje, se duam të bëjnë një shtetë, një Shqipëri të bashkuar e kujt diçka, tash kjo platforma shtetë për të gjithë është shumë reale. Doni të kemi një shtetë që është në NATO dhe që ka datë për bisedime në BE? Duam. Atëherë kjo shtetë duhet të jetë për të gjithë. Si? Duke e imponuar... Atë si unë nuk e dëgjoj për aliancës edhe për alternativës. Se kom pa, asë se kom ledzu, asë se kom dëgjoj. Se ke ledzu, se së t'ka interesu. Jo më interesu shumë. Interesu, da kishe ledzu. Që mbrome në dëgjova zjadin selen, nuk... Jasi, jasi. Nuk kishtë asë një spikin. Nuk dëshikojmë ne më të kemi një minister. Apo tre ministra, apo një krim minister. Se ne kemi pas Sinan Hasanin, pa i kam brojt konceptin e Jugoslavis, nuk kam brojt interesin e Kosovës. Ne më mirë, mos kemi një kryeministër, dhe të kemi 3.000 punësime shqiptarësh, dhe të kemi 3.000 të drejta që na mungojnë, se sa ta kemi një kryeministër që do të luaj si mbas diktatit të tjerë. Ba, do të thotë kryeministri i eventual, i LSDM-së edhe i VMR-s, këta 3.000 të drejta mund të na jep më mirë se kryeministri shqiptar. Po, nëse kushzon. A nëse si të kushzosh? Politika e kushtëzimit është çdo herë 99% rasteve është dështim. A mund të formojnë ato qeveri pa shumë se ne do ta kushtojmë për vetë. Mund të formojnë qeveri. Okej, edhe do ulësh, do të bësh program të përbashkët. Ne hapim kushtetutën edhe një herë, nëse do të hapet kushtetuta, po e ditë se çështja e nuk thon mund jo, thjesht pyes. Po ja, do ta sqaroj. Do të thotë si është koncepti për mënyrën si të mërisë nesër në tekët Zaevit edhe thotë Macedonia shtet unitar i popullit Macedon dhe pakicave tjera. E thotë? E thotë edhe Miskovski, ashtu? Edhe ti mendon se ne dërejmë duar kryq? Po ne do të kemi atë Macedon. Jo, po do të ngrem iniciativa ne që Macedonia të ndryshoj konceptin e shtetit. Ka modele plot, sa dush është Belgjika, o Zvicra, o Kanada, është, po, edhe ne gjithmonë do t'i kërkojmë të drejtat tona dhe gjithmonë do t'a trajtojmë këtë shtetë si joni. S'kam kurrë kundër. Lutem, do jemi bashkë atë. Mirë, profesor, po kalojmë pak te konceptet të cilët paraprakisht gjatë kësaj fushatës partitë politike dolën dhe i zbërthyjnë para qytetarëve. Kishim partinë në BDI-n e komentum veç më për çështjen e kryeministrit, kishim Partinë Demokratike Shqiptare i cili doli me zëvendës kryeministrin e parë do thot të kenë shqiptar, që do tjetë lideri i asaj partije zgjuar nëse fiton, kishim konceptin shtetë për të gjithë dhe shoshëri për të gjithë. A realisht, sa dalojnë këto koncepte dhe në një farë mënyre e kemi ndëgju në ciklet tjera zgjedhore, po tash vetëm kanë bërë modifikimin e fjalijes, apo realisht e kam një përshtypje që praposilemi të njëta gjëra të cilat veçmë jenë panë në zgjedhet e kaluara. Se për këtë e para, aty që bëhet fjalë për lëvizën Besa që është inkorporu, është strukturu në LSDM listë për bashkët, pas në pas të drejte para 4 vjetë kur në këtë studio dhe në disa studio tjera që i kam kritiku. Se shumë me ide megalomane dollëm për ridefinim, ristrukturim të shtetit edhe më në fund përfundun në platformën e LSDM-së. Kështu që pasqyra shumë e realt për opinionin për me 15 korek. Sa janë reale këto kërkesat? Zëvendës kryeministri, kryeministri, shtetë për të gjithë, shoshëri për të gjithë, sa janë të mundur këto të realizohen, ideja është? Partia Demokratike Shqiptare e ka vjen vera, ka dera, sinonim e ka që për mendimin tim. Mirë, është slogan është. Slogan është. Mirë, po ideja e platformës ishte zëvendës kryeministri. Ideja zëvendës kryeministri, kret subjektet politike që i kanë fitu zgjedhjet kanë qenë kryeministri. Shqiptarët kanë pas zëvendës kryeministra, kanë pas kryeministra për 18 vjet që i kanë
parti politike BDI-a këtu më shumë ka qenë kryeministri shqiptarëve, që 18 vjet është, që është dashur me lut rolin, po asë në parlament nuk kanë shku, ma te për kanë etin se ditë partisë, tash prononcimet edhe liderit partisë demokratike shqiptare që i prononcoj, thot nëse unë zgjidhëm zavendës kryeministër i shqiptarëve të Maqedonisë, me të drejtë votet, thot e braktisi pozicion e kryetarit partisë, edhe do jenë vetëm pjesëmarës në qeveri. Da, do e braktisë, e ka braktisë shumë herë, ama kuvendi nuk ja, kuvendi si ja pranë në bragullisë. Deshta dalë dërinë funë, ka pas raste që ka dhonë, që ka tentu me dhonë dërheqe, nuk ja ka pranu kuvendi, është rikëtisë sërisht. Mirë po, slogani shtetë për të gjithë, ata që e potencoj edhe zëdiju, ka fillu tjetë shumë i kapshëm. Shumë i kapshëm, unë vinë nga zona e Pologut. Edhe përkundër situatës të palakmushme që është e pandemisë, këj koalicion ka hapëru bukur mirë në gjdo paralagje, në gjdo lagje, në tëndësi është sensibilizu të pakten me përgjësimat ma dhe them, elektorati shqiptar e shikon pak më ndryshë se sa para 4 vitë. Po, fatoni... Më vjen mirë, gëzohem shumë, edhe për pozicionin e zotit Gjelilit, edhe për pozicionin e profit, se vitet e 90-a, koncepti shtet i barabartë për gjithë, ka qenë aktual. Edhe ka qenë është. Mirë po atëherë, aso kohë, nga strukturat atëhershme tjera opozitare, politike, shqiptare, akuzoheshin se ju duhet kërkoni institucione paralele, kështu me radhë, që është prapë diçka e pa definume. Koncepti për demokracinë konsensuale, për vendimarje konsensuale, është prapë i Partisë për Prosperitet Demokratik dhe viteve 90-a, për cilën akuzoheshin si tradhtar të interesave kombëtarë, nga struktura e tërshme politike shqiptare në opozit, dhe tash kërë ndëgjoj edhe zëtë një mendu thachin, edhe Zjadin Selen, edhe zëtëri Zudiun, që mendoj se aso kohë ka qenë pjesë asaj strukture, me të vërtet gëzohem se edhe pse janë vënu pak, ama paskanë koha i paska qartësu edhe konceptet edhe geopolitikën pak ma mirë, edhe jemi shumë okej, për më pengon momenti kur duhem ti përfaqësojmë si ide të reja, risi, tonat, e kështu me radhë, dhe kjo nuk është në rregull, është mirë citohen gjërat, se me gjitha te kanë autorsi tjetër. Pa, zotri Gjelili, sigurisht gjder opinioni dhe votuesit po fokusohen të ato qështet e mëdhajat të cilat partit politike po i sugjerojnë apo se po i propozojnë para qytetarve, gjithër duke u vëmendin kryesore për ta përqëndru të kryeministri, zëvendës kryeministri, e kështu me ratë. Qka realisht pam të partit politike në ato qështet thelpsore rrëth investime në infrastrukturë, të investimet kapitale, e kështu me ratë? Këto koncepte, sa i kanë prejkë partit politike gjatë kësaj fushatës? A shumë e vërtet se le thamë se vetë shpikja e zavendëskri ministrit apo krye ministrit ka qenë për të tërhek vëmendje, a në anën tjetër problemet reale të shqiptarve janë të natyrës tjetër. Sigurisht të ashtojmë edhe këtu largimin e të rinjive. Ashtu, dhe tash qka ndodhëm? Për shemë, u kam dëgju Zjadin Selen, i cili thotë se do t'i hapim të gjitha rastet e montuara politike që u ka ndodhë shqiptarve në këto di dekadat e fundit. Dhe a është për t'u hapë? A është për t'u hapë të gjitha rastet. Për shkak se o bë një diskriminim, është bë një dëm i pa kompenzueshëm shumë njerëzve, për shkak se komplet jetë, kahjen e jetës va ka ndryshuar. Një, e dita, e ndëgjoj duke thonë se si pas logarive që kam bë ekspertët në kuadër të pregaditjes së programit për Pologun, rajonin e Pologut, planor, se Maqedonia është ndame në 6 regione planore, 6,
më pak mjete është ndajt për regionin planor të Pologut. Që do në thote si mbas bugjetit të Republikës së Macedonisë, 1% e bugjetit është planifikuar të ndahet për zhvillim rural, ose regional, si që është regioni Pologut. Nëse 1% e bugjetit, diku i takon të regionit Pologut 500 milion euro mjete për projekte kapitale. Gjë që nuk është bë. Në anën tjetër, regionet tjera dukshëm janë më të zhvilluara. Regioni më i pazhvilluar është regioni planor i Pologut. Nuk është, ashtu janë 2%. Po kjo është statistik. 3.5 miliard, por statistikën kam punuar në agjencionin për vizat e pazhvilluara, unë di vet. Po, është 2%, nuk është 1%. 1% e GDP-s. Po. Jo, 2% e buxhetit shtetëror. Edhe të vazhdoj. Që i vjet 70 milion. Tash. Për 8 regionë. Kur i marim gjitha këta, dhe zbresim edhe më në momente më të imta, kishim ne punësime në disa sektore apo në disa drejtori të Macedonasve me vulën në vend të shqiptarëve, kishte ashtu punësime, kishte. Ku ishim ne t'i pengojmë ata se ne tham nuk dakordohemi me shkrirjen apo pjesëmarrjen e Besës në një koalicion mozhëm apo mundemi kur ne kemi ende çështje të hapura. Ne jemi shtet multietnik. Këtu dhjetë mitetet më të mëdhaja ende i kanë të papastruara çështjen e kohezionit të mbrenqëm. Nuk funksionon. Ka ligje, nuk funksionon. Ne ende e kemi të hapur çështjen e himnit. Ne ende e kemi të hapur çështjen e përfaqësimit diplomatik. Ne ende e kemi të hapur çështjen e kompetencave të komunave. Regjistrim popullatës nuk i. Po, komunat në Sloveni, në Poloni, mos flasim për vendet tjera më të zhvilluara në Gjermani, diku mbi 20% të buxhetit të përgjithshëm të shtetit e menaxhojnë. Komunat në Maqedoni menaxhojnë 4% të buxhetit të shtetit. Pastaj, padrejtësia që u bëhet komunave që janë të opozitës, ato në vend që të stimulohen, në vend që të ndihmohen, atyre u mirën kompetencat vazhdimisht. Dhe ne jemi në një fazë ku politikën ende e kuptojmë si revanshizëm, nuk e kuptojmë si çuarje e proceseve përpara. Dhe kemi shumë gjëra për të folë për diskriminimin që na bëhet si shqiptar, dhe prandaj platforma Shtet për të Gjithë është shansi i fundit se ne, nëse nuk funksionon edhe ajo, se unë nuk them se do të funksionone, ne do të kërkojmë rrugdalje tjetër. Sa do të ekzistojnë shqiptarët në Maqedoni, aq do të ekzistojnë dëshira e tyre për të qenë të barabartë. Po, zotëria Liti. Unë nuk mendoj se, shqive, me të vërtet, du t'i thëmë pas taj, unë në me pyti. Ne, edhe në kësi emisionet, shumë të në rasteve, po edhe gjitha partitë politike që pretendojnë pushtetin. Me mbi 90% rasteve, 95% rasteve, mos e të proj, ne konstatojmë, e konstatojmë gjendje, e konstatojmë të kaluarë, kritikojmë të kaluarë, kritikojmë pushtetarët, dhe në fund vetëm themi, do ta përmirësojmë këtë punë, do ta përmirësojmë këtë punë, do ta përmirësojmë këtë punë, po thuaj se asë njëherë nuk ndigjoj, si deri të pa një, jo dhe tema me njerë një, mere një teme dhe thuj, kjo është kështu, sepse konstatimet për gjendjen tonë, në shëndetësi e kështu me ratë. Jo, në ashtu si thash. Më nuk kemi nevoj të përsëritim, nuk kemi nevoj asë për parti politike treja, cilët do të nga tregojnë se sa të këqi kanë qenë këton të kalumen, e dim ne sa të mirë ose të këqi kanë qenë. E po të japim shansë thash, të të ndryshojnë. Do ja japim shansën kur të më thotë, këtë temë do të zgjidhi kështu, kjo është zgjidhja ime. Nuk ndigjoj të mjep dikush zgjidhje për tema konkrete. Po, Zaevi thotë, diku, jo, dëgjo, tash nisimi ka jo se Zaevi është i bindur se do të formoj ai qeveri. Po Zaevi ka bota punë të vetat, se Zaevi mbet një histori, ai e futi Maqedoninë në NATO. Ai do të ndarë, ai tha, unë do të ndroj emrin ty në NATO. Çka thon këta? Ja tash, do të varet ai prej votave të një nga partitë shqiptare. Mirë dhe kushtëzimin e kuptova, mënyrën, e mandej botë program qeveritar. Shqitë ju, krynja këtë porë, se mes të apëm votën, kështu? Për të botë partner,
për të bë koalicion, bëhet programe për bashkët nga kërkesat tua dhe nga kërkesat e tija. Ama për të bë partner koalicioni duhet merë votat. Pa thashu... Që ti merë votat duhet tash të më tregoj e si, jo ba më vonë. Tash a priori ato gjatë fushatës i prezentojmë pikat e tire. Po atër e unës që nuk jetoj kam po, në pes shtila i kishin dajt ato kërkesat, intervenimet, programet, sugjerimet, i kishin dajt në pes shtila. Po, zotëra Liti, qka partit politike ofruan diçka tjetër për pos këtyre kushtimisht thëmë dhe temave të mëdha politike. Qka ndëgjum diçka në investime kapitale, qka ndëgjum diçka në shëndetësi, në arsim, a ka rrit që këto qështje të prejkin veshin ose në ndërgjegjin e qytetarëve, në thot që vërtet disa parti politike shqiptare po ofroj një koncept mirë për shëndetësien, për drejtësien e kështu me radhë. Qive, në fushata parazgjedhore, dihet, gjithë herë gjanat hiperbolizohet. Dhe nuk është se nuk kam dëgju, edhe ju, si unë. Projekte konkrete infrastrukturore këtë, atë, në shëndetësi, në arsime, mirë po, me që të fokusi ka qenë të këto që shetë më dha. Është problem, është, ashtu, po, është problem kur mesin e 10 gjërave që i thu, 7-8 i këtë sakta, 2-3, po t'i kesh hiperbolizime ose manipulime, ja humbin efektin këtë këtë të vërtetave që i tha maherët. E unë mendoj se nuk duhet vepru kështu, edhe pse është e një qëpar trendi ajo, se fushat parazgjedhore pak të zmadhojmë gjonat, mirë po vjen momenti kur nuk besojnë asë për të vërtetë. Unë shof edhe projekte realisht të realizushme ose të fillume, cilat edhe do të bëhen, do të mbarojnë, mirë po si efekti këtyne do njëherë edhe manipulimeve, njerëzit edhe nuk i shohin kur mbarojnë këta, po i shohin që ata 200 ke rejtë. Ato 7-8 krymet nuk i shohin, flasë për gjithë, flasë edhe nivel lokal, edhe nivel qendror, nuk kam parasysh këtu asë kanë konkret. Mendoj se kjo është një gabim, dhe për ndryshe ka. Në arsim, unë mendoj se hendikepi ynë më i madh është momenti kur e bëm të detyrueshëm shkollimin e mesëm, pa mos i siguru paraprakisht infrastrukturën e nevojshme për gjithë, sepse e pam pas të që kanë ndodhe edhe në Përshkup, edhe në Kumanov, e kështu më rathë, fmit nuk kishin as kushtet ma elementare, kryesisht shqiptarët, sepse Maqedonët kanë pat te për çdo herë, i kanë pat nga 10, ka 15, ka 20 paralelet, ne nga 30, 40, dhe kur u bë i obligushëm, s'kishim hapsira fare, ja nisëm në për baraka, në për podrume, dhe ishte, jo që s'duhe i bërë, duhe i bërë për me një radhitjet ndryshme. Apo, ajo në këthen mandet e momenti ku thot Zoti Zodiu se shumë pak mjetë financiare kanë njësiteve qeverisjes lokale. E vërtet është. Ka qenë 3% e të vëshës mbetej, mënyrë progresive shkonë të gjdo vit, të gjdo 2 vit, 3, gjys, 4, 4, gjys, të ashtë bëva ki jemi në 5, 6, po jemi larkë për regionit. Regioni është 15, 16, 14, shtetet evropiane janë edhe 40, 50, Bovaki nuk e di. Pse është shumë e rëndësishme? Jo vetëm në aspektin e arsimit, edhe në aspekt infrastrukturës, qëfar dhe qofte, edhe për zhvillimet rurale, për zhvillimet regionale, shumë e rrath, për shkak se një drejt cilën ti e ke, por nuk ke mjetë financiare të zbatësh atë drejtë, është një sësime nuk e patë. Në qovë se njësiteve qeverisjes lokale nuk kanë mjete, edhe pse ka drejtë themeloje shkollë të mesme, teknike, profesionale, që ka tjetë, ajo është një sësime nuk e patë atë drejtëse, së në realizohë. Pra ndaj thëmë se kjo ishte një është një gabimi cili duhet përmirësu, mirë po, askush nuk kom dëgju të meret pak më seriosisht me temën apo stafat të pjesës e DDV-s që mbetet njësiteve qeverisjes lokale, edhe pëse unë jëmë shumë i bindun se aty në fakt edhe qëndronë në zgjidhja e ati bugjetit proporcional që e kanë përmend nuk e disa herë dhe risot. Në presin zgjidhjet lokale për një vjetë, të ilëm disa temat? Fitim, kjo punë zgjidhet nivel qendror, se kjo do ndryshim ligji.
mandej nuk është vetëm temë lokale. Zotri, profesor, po vim te data e zgjedhjeve, tashmë kanë mbetë vetëm edhe disa ditë deri tek mbajtja e zgjedhjeve. Jemi në një kohë gjithashtu ku po përballemi me pandemien. Ajo çka do t'i mungojnë këtyre zgjedhjeve, do t'jenë përfaqësuesit apo ato ndërkombëtarët që do t'i mbikëqyrin procesin zgjedhor. Sa do të mund të kemi, ose të logarisim të kemi ferë zgjedhjet e lira, ferë dhe demokratike, pa mbikëqyrjen e faktorit ndërkombëtar në sasi të ashtu si që kemi pas edhe vëzhguesve ndërkombëtar të cilit kemi pas në zgjedhjet e kaluar? Por le të jetë edhe një shembull i mirë që edhe pa prezencën e ndërkombëtarëve mund bëhen zgjedhjet të lira, ferë dalin të votojnë. Po, ajo opsioni më i mirë. Opsioni më i mirë. Sa ne jemi në gjendje atë ta japim si shembull. Unë mendoj që kësaj rade duhet të japim shembull për shkak se këto veçanërisht këto 4-5 muaj gjitha komunitetet kanë pasur vështirësi me jetesën për shkak të pandemisë së anëti. Edhe nuk mendoj që këta zgjedhje mos tjesë ndo një motiv që mos prezenca e vëzhguzve ndërkomtar dështojnë, nuk jam i thtarë jasaj që të ketë përplasje ditën e votimit. Unë mendoj që... Po e flasë këtë përshkak se disa analist politik gjithashtu kanë potencu se për shumë subjekte politike këto zgjedhje do t'jenë shumë kryesore dhe kyqe. Më së të themi në të apo jetë a vdekje. Për atë po them që ndoshta në munges të vëzhguzve ndërkombëtar mos po përbalimi në ditën e zgjedhjeve me një parë zgjedhje të cilat do të zbejn atë frimën eurointegruese të vendit. Po janë organet kompetente, është Ministria e Punëve të Brendshme që duhet jetë prezent në për gjitha vend votimet, edhe kështu që KCZ-ja mban përgjegjësi më të madhe, edhe Ministria e Punëve të Brendshme si mbikëqyrëse e gjithë këtij procesi zgjedhor, ajo duhet jetë në nivelin e detyrës ditën e zgjedhjeve. Edhe ndëshkim duhet ketë nëse dikush tenton që ta devalvon procesin zgjedhor. Po, zoti Xhelidi? Po, vendet janë në tranzicion, zakonisht ka pas probleme gjatë proceseve zgjedhore, mirë po, pjesëmarrja e vëzhguesve ndërkombëtar i ka dhënë një relevancë, një peshë më të madhe që zgjedhjet janë të lira dhe demokratike. Mungesa e tyre tash, a mund ta bëj që të shkoj procesin mbas dhe t'i kthehemi një kohë kur manipuloheshin proceset zgjedhore. Unë mendoj se ka ik koha kur mund të bëheshin manipulime dhe të rrezikoheshin për shkak se ka ndëshkime. Ndëshkimet janë shumë të larta dhe kemi pas 2-3 raste procese gjithësore që janë ndëshkuar ata të cilët kanë manipuluar apo kanë penguar procesin zgjedhor. Unë mendoj se s'duhet t'i shkoj mendja askuj të bëjnë një gjë të tillë për shkak se vullneti i popullit, verdikti, është shumë me rëndësi dhe çdo manipulim i mundshëm do të dënohet si me ligj, ashtu edhe subjekti i tillë duhet të heqë dorë më njëherë përgjithmonë të marrë pjesë në zgjedhje nëse tenton të manipuloj procesin zgjedhor. Fato? Unë e di se misioni i OPSE-s nuk është tërheq, do jetë. Jo, do të jenë vetëm 6-7 përfaqësues të cilët shumë pak do të jenë. Partitë politike kanë edhe mbikëqyrës të vetë, kanë antarë edhe të komisioneve, kanë struktura, kryesisht të partitë më të mëdhaja, koalicionet më të mëdhaja, në çdo vend votim. Mandej, unë mendoj se edhe niveli i vetëdijes politike edhe të votuesi kanë ndryshuar, nuk është ajo nivel që për shembull 90-at edhe 20 herë i njëjti njerëz ta thënë tek u ti derisa ta arrestosh. Ose edhe 2007-ën kemi pa ca momente shumë flagrante kështu, mirë po ka pat edhe sankcione të edhe të shqiptume, po edhe të zbatume mandej sankcionet. Mendoj se është vetëdija shumë më e lartë në atë aspekt. A mund të ketë tentim për ndonjë manipulim? Po, por nuk besoj se mund të ketë tentim deri në atë masë që të ndikojë në rezultatin. Në rezultat përfundimtar diçka më dukshëm, po. Zotri Sherifi, sa do të kemi që sa do të jetë problem, do thotë dalshmëria. Jemi me një pandemi gjithashtu, a mund të jetë problem dalshmëria e votuese? E para qëndron ajo që thoni ju, shkaku i pandemisë që e potencuan edhe kolegë këtu,
nuk ka jesh 5 minuta punë. 5 minuta punë nga dalja e shtëpisë, pavarësisht vendvotimi se ku është, duhet me dalë. Në 15 korrik, qytetarit duhet me drejtu kutisë votimit. Pavarësisht kushteve dhe rrethanave. Kushtet pandemisë e përmenda dhe më herët, edhe shumë shtete tjera organizojnë zgjedhjen kushtet pandemisë. Edhe pa ku një farë problemi, zgjodhën institucionet e tyre dhe hesën. Po nisim nga jo se të ne gjithdojrë ka qenë dalshmëria e vogël. Mos ndikon val edhe qështja. Do të ndikon në një përqindje, po jo atë sa flitet dhe përflitet që mund ketë ramje drastike të daljes e trupit votus, unë mendoj që subjektet politike i kanë bërë këto kalkulime. Gjitha subjektet politike, tek antarë, tek simpatizant e vetë, i kanë ato mekanizma. Mendoj që ajë bosh, dilet pre kësaj, pe këti boshlëku, prej këti boshlëku, kjo që ma shumë është qeveri transitore, e përmendëm edhe më herët, që masënia të merë qeveri legjitime, institucione legjitime, edhe mos jetë më qeveri transitore, përshkak se ma tepër është qeveri simbolike, se sa ndo një qeveri që ka ekzekutu vendime kështu, përgjithshme kanë fjallën, po me 15 korrik është me rëndësi, kjo blenë për gjitha subjektet politike, që fillimisht të disiplinojnë antarët e vetë që i kanë antarët komisionit dhe zgjedhore. Është mirë që procesit shkon rjetëshëm, fitusi apo humësi kush do tjetë me 15 korrik, është mirë që në formën fair play mja uru një tjetërit, po jo vetëm atë ditë, janë hapë tema, janë hapë ide, mos mungon ajo treza, po të vazhdojt, kush do që tjetë fitus me 15 korik? Po, të të gjelini? Po, pyetja shumë interesante, po shkak se ishte bën një anket, që ka mundësi nga frika e pandemis, 22% nga të anketuarit ishin deklaruar se kam frik të dalë, 15% ishin deklaruar se nuk do të dalë, dhe duke marë parasishe dhe kategorinë e njerëzve që nuk janë të knaqur nga proceset politike dhe nga tariturët, prandaj dhe parashtrohet pyetja ka rrezik që 3 nga 4 anketat e fundit të cilat i kam lexuar nga institucione nga institutet ndërkombëtare dhe prestigjioze kanë thënë se do të ketë problem në këto zgjedhje të plotësohet ai 51% që i nevojshëm i cenzusit. Edhe tash në zgjedhjet parlamentare e pash mesatarja ishte mbi 60%. Domethënë zgjedhjet parlamentare për shkak se janë shumë subjekte politike bëjnë mobilizimin e elektoratit. Mirë, po tash parashtrohet pyetja, pandemia mund të ndikoj. Edhe kisha një ditë edhe një deklarat për gazetën Koha, a mund të jetë shkak pandemia që dalja e votuesve të jetë më e vogël. Unë duke ndjek fushatën, duke ndjek grupe njerëzës që presim para institucioneve, bankave tash për t'i marrë ato kartelet, duke ndjek në jetën e përditshme qarkullim, grumbullime në për lokale dhe të gjithë menduam se ju kthehem normales, mendoj se dalja në zgjedhje do të jetë shumë e nevojshme masovikisht të dalim, për shkak se qeveria teknike momentalisht lënë që e kishte rolin e kufizuar, pa ti kishte edhe obstrukcionet të mrençme. Ministri i mrençëm bën një veprim, ministri i financave bën tjetër veprim dhe aty kishte përplasje interesash që dëmtonte shëndetin e qytetarëve. Dhe neve tash duhet enkas të dalim masovikisht që të kemi një qeveri kredibile që do të miret edhe me shëndetin e qytetarve për shkak se pandemia pritet që të vazhdojnë në muajt e vjeshtës, ashtu parashikojnë, ndo inshallah nuk ndodhen, por nëse ndodhen të kemi në krijet të posteve njerëz të cilët do të jenë adekuat që ta lehtësojnë jetën e qytetarve. Po. Faton, keni qenë pjesë e subjektit politik që i kanë organizu zgjedhje, a mund të paraqet kjo një problem shtes për çështjen e dalshmërisë? Besoj se do të jetë dalja më e vogël se zakonisht. Kuptohet se partitë politike do të angazhohen për të mobilizu të paktën simpatizantët votuesit e vetë. Mirë po me gjitha të do të kjetë, me ndëse do të kjetë, do të ndikojë në dalje, po si do qoftë, sa më e lartë tjetë dalja, kuptohet e është më mirë dhe legitimiteti i përfaqësusit është më i lartë, nivel më
Mirë po, edhe nuk mundesh të detyrojsh asë këndë qoftë se edhe ka frikë, se për frikës nuk ka barë, s'ke frigohet edhe zdelat edhe nuk është në regullë edhe ta detyrojsh dhe këtë dalëm, për s'ka i frikës. Si dhe qoftë, 120 deputet, 6 ka 20 do zgjidhen, a dolen 700.000 votus, a dolen 1 milion votus. Ato do zgjidhen. Qoftë edhe 35% talja, 120 do zgjidhen me një mesatare të votave të nevojshme më të vogël. Po, sigurisht se sa më shumë të dilet, aq më i përfaqësuar është vullneti i qytetarit. Profesor, sa mund të kemi deputet shqiptar realisht, a do të faktorizohen këto zgjedhje më shumë faktori politik shqiptar në parlament, apo prap do të na ndodhë ajo në zgjedhjet e fundit ku shqiptarët realisht humbën disa vende në parlament? Unë jam pak më optimist, për shkak se rrethonat politike ka ndryshu kundrejt asaj para 3 vite e gjysë, kur në mbajtën zgjedhjet që u përsaktun për 40.000, 50.000, 60.000 vota që ja dan lësë dhe mas vetë shqiptartë. Unë nuk mendoj që ky numër kaq i madhë do të shkon sërisht në LSDM, po do të shkon tek bloku politik shqiptar. Në veçanti, në bas një urive që kam unë, kësa i rade, më tepër do të shkon tek ajo votë që ka qenë e determinume që shkoj para 3 vite e gjysë për LSDM, kësa i rade unë mendoj që elektorati shqiptar do të delegon votën tek subjekt politik shqiptar. Të ndryshme kanë qenë mendimet e liderit të lëvizjes Besa, zotri Bilal Kasami, i cili tha se lëvizja Besa kësaj radhe koalicionit mund t'i ofronë edhe 80.000 vota shqiptare. Gabim e ka. A i bën matematika që është mrenda në politik, po besoni që rrethonat politike kresisht tjera kanë ndryshu. Nuk është më ajo situatë e para 3 vite e gjysë, kur nga zhgënimi i madhë që e patën të qeverisës BDI VMRO, shqiptarët e patën një shtek, një rukëtim, gjëja se do të mos vjen më rejimi vëmëros, edhe veçanërisht i kryetarit Nikola Gruevski, edhe si shpëtim e patën ata, përshka këse nuk u koordinun subjektet politike shqiptare, se kishte pas një koordinim me subjekteve politike shqiptare, gjatë procesit zgjedhor, nuk do ndot ajo 50.000, 60.000 të shkonin në LSDM. Unë nuk shpresoj që e njëta skem mund të sërish të përsëritet që 50.000, 60.000 vota, pavarësisht se një subjekt politik shqiptare ka aty, është vendimarja Bilal Kasamit dhe Lëvizjes Besa, vendimarja subjekteve tyre politike që kanë shku me LSDM. Do shte i kanë bërë matematikat që thënë malet do të kemi për të futë në qeveri. Nuk e kemi as BDI-n, nuk e kemi as aliancën, as alternativën, as PDSH-n, as njënën. Kështu, jemi një grupim politik edhe po shkojmë me kohë, se edhe këto kanë ardhë mas lëse dhe mas. Po, fata, mund të humbim shqiptartë në vendën ku vend, apo si shqiptarë për njësi duke patë parasysh se nuk i numru edhe Besën, mendoj se do të kemi më shumë se 20 sa i kemi tash. Po, ndretim të asaj edhe që foli profi. Edhe unë mendoj se do të kjetë një numër gogja më të vogël të votuzve shqiptarë, por ato shqiptarë nuk duhet anatemuar 2016-ës. Votuzi shqiptarë i 2016-ës u tregu më i menqmi dhe më i vedishmi nga gjithë votuzit. Përshka këse në mënyrë shumë precize, i dha vota SDSM-ës aqë sa përtu shporë në opozit një strukturë krecisht albanofobe. Tash, aj motiv nuk është më, nuk e existo. Jo, votusi, e bënën partit politike shqiptare, përshka këse LSDM-ja ishte humbë se e zgjedeve, 51-29 ishte. Po, ma si kur të humbë të me 7-8, nuk e ndimon të gjonë. Dhe me thënë, kjo është arsia, ata po, humbën 51-29, po si kur të ishim 55-25, vëlla. S'kishte asë një numër që e bindën në pushtet LSDM-ja. Nga kjo aspekt, ne kemi qenë precis kështu në mënyrë nanometrike. Mobilizimi tash i votusit shqiptar, besoj se në atë aspektin që thëmë unë emocional, se jo gjithmonë ne zgjedhim opcionin që do votojmë vetëm bast fakteve, ndonjëherë edhe në bast emocioneve, ndonjëherë edhe në bast
të mënyrës se si udhëhiqet fushata nga partitë politike, mendoj se do ketë interes për dalje, por friga nga kriza e koronavirusit sigurisht do e bëjë veten dhe ndoshta do jetë edhe më e ulët. Votusi i 2016-ës shqiptar që ka qenë të SDSM-ja, ai ose do të rrihet në shtëpi, ose do të kthehet atje ku ka qenë. Pjesa dërmuese e asaj, po t'i analizojmë numra, 2016, 2014, 2017 lokalet, edhe 2011, pjesa dërmuese e aty trupi votues është shkep prej BDI-s. Po. Edhe kjo është një prej indikatorve që thotë se BDI-a sigurisht se do ketë më shumë deputet se sa që ka tash. Përveç edhe matjeve që i shofim, se përqindjet mund të kthehen edhe në mandate në altë poshtë, ata sigurisht se do kenë më shumë, ta është donë ti që ka mund të nëzjerë edhe plus, mund të ketë edhe shumë më shumë, në përqindje shumë më shumë, se nuk mund të ketë dy fishe. Por, ai motifi atërshëm nuk është më, ta është votohen opcionet politike, votohen konceptet politike, dhe unë nuk jam i sigurt se koalicioni LSD-MBSA i ka bë mirë ndo njërës prej palëve. Mendoj se që të dy palët kanë më shumë dëm se sa dobi. Në aspektin afat shkurt, ndoshta Besa është më mirë, sepse ndoshta tash të merë në i deputet më tepër se sa si kur t'ishtë dhe vetë, po në staza afat gjate, mendoj se kanë gabu, ndërsa LSD-M me koalicionimin me ta, votusve jo Macedonas të tjerë, ju thotë se ju keni gabu 2016-ën. Ju nuk është dashtë votoni mu 2016-ën, sepse Besa dhe Bilal Kasami ishin opcion 2016-ën. Ose atë, ta shtot, do e bi unë këtu, do e votoni këtu të unë, se 2016-ën nga bunë. Po këj votus, si kur të kishë dash të votoj Besa, do të voton të qënë 2016-ën. Dhe nuk do votoj prapë. Po, sigurisht, jemi në 10 minutat e fundit, kam edhe nga një pytje për të tre, dhe këtu do duhet të përmbyllim, për shkak se minutaja shumë shpejt nga ka kalu. Zotë Gjelili, po fillojmë për juve. Pas zgjedhjeve, a mendoni se duhet të ketë prapë të vleja i parimi fitues me fitues? Unë sa kam dëgjuar, protagonistët kryesor, liderët e partive, janë deklaruar se ai që do të ketë një mandat tepër, do të përfaqësoj vullnetin e shqiptarve, dhe nëse vinë që ata vota, ata numrat e në të mjaftushëm, do të kishtë të qenë shumë mirë, përshkak se do të kishim një qeveri pastër mes di partnerve, që ma letë mirën veshtë, se sa të vi në shprehin dhe një qeveri më zgjeruar me 3-4 partner, që hudhët pastaj faj ose përgjësia nda njeri qetrit. Unë jam për atë që të ketë qeveri stabile mes di partnerve të koalicionit, dhe do të kisha dash që ndryshimi të ndodhë mes partive që janë të reja në skenën politike, që nuk kanë qenë vitet e fundit në qeverisje. Vëmëron nuk e shofë se ka pësu ndryshime që të qetë e gatshme të ketë përkrahje nga partnerët shqiptarë. LSD-MBSA nuk do t'i ketë më votat shqiptare, përshkak se afera e përgjimeve e bërit vetëm premtimet se do të mbaron e Gruevski dhe klani i tij atje ku e kanë vendin, asgjë nuk ndodhi nga jo, se prokuroria speciale si organi panvarur do të bëj pastrimin e skenës politike nga krimi i organizuar, korupcioni e kështu me radhë. Ku është sot prokuroria speciale? Do me thanu do që ajo letër, tash besueshmëria e votuesit shqiptar dhe të përcaktohet për parti shqiptare. Parimi fitues me fitues duhet vlenë? Duhet vlenë, duhet vlenë. Profesor, a duhet të kemi edhe më tutje ndonjë përgjino ose qeverit përgjino, ose qeverit teknike ose kështu me ratë? Mendoj që nuk është treguar si efikase një qeveri e tilë. A duhet jetë si shembull për vite tjera? Jo, unë mendoj që me 15 korik, Maqedonia do zgjedh qeverit plot legjitime, fitusi
do të ketë normal që ndeshën konceptet politike në zgjedhje, edhe ajtë që fiton një deputet më tepër, është fitus i zgjedhje, ndashtë e kampi Macedon, ndashtë e kampi Shqiptar, po unë si zakonisht jam që Shqiptarët të kontribojnë procesit zgjedhor, mos bëmi temë diskutimi në Shqiptarët e Maqedonisë perëndimore në përgjithësi, po dalin të votojnë masivisht, dhe se Maqedonia t'i merë organet e plota legjitime, dhe se mendoj që ka kalu koha saj përgjino një, përgjino dy, përshkak se prej saj situate Maqedoninë spektri politik shqiptar i nëzori prej katra urës më të madhe, dhe se mendoj që bashkëpunimi ndërsjellët, qoftë pozitë, qoftë opozitë, te bloku politik shqiptar duhet vazhdojnë. Duhet vazhdojnë tryeza se ka shumë punë për të bërë, nuk kemi kohë me humë ma. Vazhdimisht çdo palë zgjedhje kërkesa, po njerë tullëm bashkë, dhe të etablojnë kërkesat, a një pikë, dy pika, tre pika, katër, pesa janë, dhe tullën, dhe t'i konkretizojnë, mirë po është më rëndësi shumë. Çdo tentativë për grabitjet mandateve nuk i bën mirë skenës politike. Po, e falënderoj shumë. Zotria Liti, pikrisht kjo ishte edhe pyetja për ju e fundit. Nëse ishte vështirë të unifikohen partitë politike shqiptare për një kandidaturë ose për një çështje të madhore ose për një listë të përbashkët e kështu me radhë, sa do të jetë e mundur që partitë politike shqiptare të hartojnë 2-3 pika dhe të mblidhen pas zgjedhjeve dhe të caktojnë ato si prioritet? Pa të shumë nuk mund të vlerësoj prej pozicionit tyne, po atë që e ndëgjoj, thash kam përshtypje se do të respektohet paktën të partitë politike shqiptare, kam përshtypje se do të respektohet ai i cili do të ketë më shumë mandate. Dhe këtë kryesisht e bazoj të deklaratat e krerëve të koalicionit Alianca edhe Alternativa. Them drejtën nuk kom dëgju nga krerët e BDI-s për anoncim në atë aspekt, po se jam për parimin fitusin me fitusin edhe pse e thyn për interes shtetënor. Kam përshtypje, thashun, nuk mund të folin në emën tyne, po përshtypja ime ishtë se ata do të respektojnë, por kjo nuk do të thotë, se refuzojnë tjenë pjesë e një qeveriet mundshme të arshme, në qoftë se i harmonizojnë programet politike. Po, sot i zhili? Fitim e ndjej për obligim të prononcom lidhe me marveshjeve përgjinës, kishte një takim mes liderve të dy partive më të mëdha, LSDM-s dhe VMRO-s, ata u morën vesh që ajo mos vlej në zgjedhjet e ardhshme, për shkak se qeveria teknike krijon të lashe. Po. Edhe do ta hekin atësi. Po. Si rregull. Sigurisht, zotri Xhelili, zotri Sherifi, zotri Aliti, ju falënderit shumë për pjesëmarrjen tuaj në këtë debat të fundit të zgjedhor. Shpresojmë që me analizat tona dhe me prononcimet tona kemi arritur sa do pak të ndikojmë tek votuesit shqiptar, sidomos që nëse kanë pas ndonjë dilemë se për cilin subjekt politik duhet të votojnë dhe a duhet të votojnë në zgjedhjet e 15 korrikut, shpresojmë që i kemi pastruar ato dileme dhe kemi kontribuar në vendimin e tyre të drejtë që të cilin do ta marrim në 15 korrik. Ju falënderit edhe një herë. Falënderit edhe juve. Ndërsa juve shikues të nderuar, ju falënderit për gjithë këto ditë të cilat na keni ndjekur çdo të martë dhe të premte për me këto debate të cilat kishim mundësi të përplasim edhe partitë politike, mirë po të kemi edhe vlerësimin analistëve politik. Shpresoj që keni ngel të kënaqur nga ky debat. Fushata tani më ka përfunduar, emisionin e sotëm po përfundojmë, po përfundojmë edhe debatat zgjedhore deri mos zgjedhjet e 15 korrikut, por t'ju lënë juve hapësirë në orët në vazhdim, në 48 orët në vazhdim, për të marrë ju vendimin e duhur të 15 korrikut. Deri atëherë, deri në emisionet e radhës, ku do të kthehen në servisin publik emisioni Argument, deri atëherë mirëmbëçit. Ju falënderoj shumë.